Policia Greke ka arrestuar një tjetër të dyshuar për vrasi në komisar Artan Cukut më shumë se 2 vite më parë. Si pas burimeve zyrtare është të vënë në pranga shteta si Kristach Leci, cili akuzohet si bashkëpuntori Mikel Shalarit, ekzekutori Cukut. 30 vjeqari nga Shqipëria u arrestua djen nga autoritetet greke në Athin, pasi kishte një urdhër arrestin drukomtar për të. Arestojt në Greqi Kristaj Qeleci, bashkëpuntori Mikel Shalare që ekzekutoj ish komisarin Artan Cuku në 8 pril të 2017 në hyrje të palatit ku banonte te rruga e Kosovarve te Liçeni. Policia greke deklaroi se 30 vjeçari shqiptar që ishte në kërkim është arrestuar pas akuzave që janë ngritur kundër tij për vrasjen e ish-komisarit Cuku, por si ndodhi vrasja dhe kush është Leci? Komisari Artan Cuku vra nga Mikel Shallari i cili rrëfeu të plot të gjithë ngjarjen si dhe tregoi porositësit e vrasjes. Porositësit e vrasjes kanë vëzhguar lëvizjet në teren dhe ka qenë bledar i ambjelli i arestuar nga Artan Cuku në vitin 2012 në Vlorë si dyshuar për vrasin e biznesmenit Amarildo Delaj, për të cilën janë bjeldi u lërua dy vit më pas nga gjukata dhe madjemori dhe mbi 500.000 lek dëm shpërblim nga shteti për ditët e burgut. Bledari janë bjeldi kishte kontaktuar fidhimish me Kristaj Qileqen, ku shëriri Mikel Shalarit, i cili ishte marë përsi për që të kryen e vrasin kundrejt një pagese për 20.000 eurosh, pasi kishte marë përsi për që të kryen e vrasin le me Mikel Shalarin për të andimuar në kryerjen e vrasjes. Plani i vrasjes kishte nisur të thurej që në dhjetor të 2016-s dhe në 26 mars të 2017-s kishte nisur zbatimi, fillimisht me survejimin e Artan Cukut në teren atentati i Dajar do të zbatoj në datën 7 prill 2017, kur në teren kishte shkuar Kristaj Qileçi, Mikel Shallari, por edhe vet Bledar Jambelli, i cili survejonte nga distanca dy autorë të cilë komanduar me telefon dhe duke u dërguar mesazhe. Kristaj Qileçi dhe Bledar Jambelli 48 orë pas ngjarjes u larguan në Greqi, pa kaluar nëpërmjet sistemit tims e ndërsa Shallari u arrestua në Shqipëri dhe ndodhet në Burg, ku tregoi edhe porositësin Bledar Jambellin, i cili u kap më vonë në Greqi, por drejtësia e vendit fshinë ka blokuar ekstradimin e tij.